Zonja kryetare, ke tre orë që ke bllokuar seancën plenare me një argument qesharak që kërkesa e opozitës për ndryshuar rendin e ditës nuk ka objekt. Dhe ke lexuar 70 nenet rregullores, asnjë neni rregullores nuk ka lidhje me të. Për ju rregullori në fakt është ashtu siç një deputeti juaj për turpin e gjithë majorancës quajti opinionit e bashkimit evropian pa çavure. Ju rregullorin e bëni pa çavure sa herë të doni. Kur ju kërkojnë grupet kriminale, kaloni me urgjencë ligjin e kanabisit, nuk ka rëndësi për ju rregulloria. Neni 32.3 e rregullores, zonja drejtuese e seancës, ju gardiania e rregullores, e keni 3 orë që bllokoni seancën në emër të rregullores, po në kundërshtim me rregulloren, thotë se komisionet e përhershme nuk mund të mblidhen gjatë kohës kur kuvendi zhvillon punimet e seancës plenare përveçse me urdhër të kryetarit kuvendit. Keni nxjerrur urdhër ju që të mblidhet komisioni ligjeve për të miratuar ligjin e kanabisit. Në cilën pik të kalendarit të punimeve të kuvendit është i përfshirë ligji i kanabisit? Pra, për grupet kriminale, për shërbime ndaj grupet kriminale, ju nuk pyesni për rregulloren. Ndërsa për ndihmuar drejtësinë, për çuar Ben Ahmetaj një orë më parë përpara drejtësisë, për të ta lokalizuar atë ku ju e keni fshehur, keni 3 orë që bllokoni rregulloren në shkeljet rregullores dhe thoni kërkesa opozitës nuk ka objekt. Seanca nuk vazhdon dot, zonja kryetare, nuk kemi nevojë për raportimin e komisionerit shtetëror të zgjedhjeve, vi këtu të raportoj për tendra, për gjë të tjera nuk kemi nevojë për raportimin e tij, po pat një raportim për tendra atë vit na japi, për gjëra të tjera s'ka fare nevojë, seanca nuk vijon nëse nuk respektoni minimumin e minimumit të drejtave të opozitës. Kemi paraqitur një kërkesë e ke për detyrë ta hedhësh në votim. Rrozoje po të them, se i keni vota për ta rrëzu, po ti nuk mund të injorosh të drejtat kushtetuese dhe që i garanton rregulloria deputetëve të opozitës, se parlamenti nuk është zoti juaj. Lekët e buxhetit i keni bërë sikur ti keni lekët e xhepit tuaj, i shpërndani e i ndani milionat sipas shokëve e miqve, por të drejtat e opozitës nuk i mohon dot as ti, as Edi Rama, që në këtë moment është duke bërë plazh në dhërmit.